Qeveria ka vendosur që naftëtarët e rafinerisë në Balxh dhe në Fier do të përfitojnë pagesën e papunësisë. Lajmin e njoftoi ministri i Financave Arben Ahmetaj, i cili tha se punëtorëve do të krijojnë lehtësirat e nevojshme për të regjistruar në zyrat e punës në Fier dhe Mallakastër. Është marrë angazhim nga qeveria që zyra e punës në qarkun e Fierit dhe zyrat përkatëse në qytetet përkatëse të jenë në ndim, në shërbim të punonjësve të dy rafinerive për të ndihmuar për aplikimin e statusit të papunësisë në mënyrë që ata punonjës që sot janë pa punë nga dy rafinerit të përfitojnë me njëherë në bazë të ligjit pagesën e papunësisë. Paralelisht me këtë vendim, ministri deklaroi se qeveria mirëpret çdo investitor të ri që kërkon të vërë në punë dy rafinerit. Qeveria qëndron e angazhuar, e vëmendshme deri në detaje për të mbështetur çdo investitor serioz që do të vijë me një projekt serioz për zhvillimin e biznesit në rafinerit e Balshit dhe të Fierit. Në total, në dy rafinerit janë rreth 1.000 punëtorë, të cilët kanë kaluar një kalvar të gjatë problemesh financiare. Kompania IRTC, që kishte në administrim rafinerinë e Balshit, si dhe kombinatin e përpunimit të naftës bruto në Fier, është futur në një spirale borxhesh, duke lënë papaguar muaj të tërë rrogat e punonjësve, por edhe duke mos shlyer as palet e treta. Tashmë mbetet gjetja e një investitori të ri për t'i dhënë zgjidhje problemeve të krijuara ndër vite.